Të dy janë apo? Dy. A më mështë. Oh. Guja, ka dalë më sese. Më shafi. Për ma. Po këtu zba më parë, që. Shumë të mërë. Shumë të mërë. Harrova se jam prysh me ti. Harrova se jam prysh me ti. Ko gjo shpesh po aran? A dhe te po aran, për full. Ajo, jo ka njës. A. Kuj? A mu pejtue, se në më shukë të mëzat atje. E një mirë, jo? Dhe të? A më përgjë. A dhe shurë flanë, bo mirë. Qa që po mirë, për që dhe duhet të nëmohi. A dhe ta ka posë nishtë. Vë shkrejtë unë e që njërës nga që mi dorë. Hajde lit. Hajde zama. Lit, a dëmë qëse? O, e shkri! Së po dëmë. Se në qëse. Êshtë i prumë, ju gjithë të i bërë. Në këna marë. Në. A dë, minë më një market në e për në kështu të avna. Ju dyra që në ikë. Unë zama. Për shpija. Dzegë. Masë për shumë. Kështë të ka për jo? Familia jam. Për me? Kështë? Familia. Shemija. Dysha këmi. Kështë del ma të gotë se familia, kështë? Kërkështë. E ty kështë? Ty? Tezja jam. Të ka përën e ke marrë me vitë? Ma ka përën. Me delinë, që shpeta o ujnë e ka marrë atja. Që këta masë e ujnë, ma shumë në ka përën me pitë. Më shumë një këtë të lusë. Sa keqë mësë me fulë më kërkanë, përshë? E, përpëse? Jino të fulë me zvejtë? A, ma përë për kështë kur janë krejtë, sa dhe që të bojë nërvëz, prapë shkërë në kuha. Pse, ku shë nërvëz me kanë? Për kështë, sa dhe që... Unë më shkurë të sinë atë fulë, veç sëtë që e kena qëto. A, për dhe? Që zbëmë në fulë me djemë, dhëtë me fulë me këto, se ndisër si fulë. As kja mua shë në ata. Kina prish për jetë. Që vetë shkurë të tëtë njësaj që shtë kamë në. Më thënë jepë se të do. Vë që jam të të qyrë këpështenë, nuk do falë ndihë. Ha?